faku ne duhet na japi vetëm një përgjigje. A është se dihet tashmë që Erjon Velia dërzoi një studim të IFC-s dhe mbi bazën e këtij studimi, duke propozuar partneritet publik-privat, mori jetë edhe inceneratori i Tiranës. Dhe ajo çfarë duhet të ndalem dhe duhet të them është pikërisht kjo. Nëse SPAK nuk na jep përgjigje për rolin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, për ta cilësuar atë si njeriu që vuri ose i dha jetë inceneratorit të Tiranës, mendoj që do të ketë një pikë pyetje shumë të madhe, dhe këtu besoj bijem dakord të gjithë, sa i përket besueshmërisë së këtij institucioni. Por ka vetëm një detaj ulli, se deri tani është anashkaluar zoti Veliaj, nuk e ka pranuar, ju e mbani mend sulmin frontal që pati ndaj gazetares Ola Xhama, pikërisht pse përdori këtë argument që në fakt nuk e përdori gazetaria, por e përdori SPAK-u në dosje, dhe SPAK-u shkruan që, dhe thotë që Erjon Veliaj dorëzoi studimin e IFC-s dhe propozoi, pra hodhi idenë e partneritetit publik-privat për menaxhimin e mbetjeve. Çka do thot pikërisht nga ky moment merr jetë edhe inceneratori i Tiranës që u ka marr qytetarëve shqiptarë deri tani mbi 100 milion euro. 20 prej cilave janë pastruar. Ama duhet bëj vetëm një diferencë. Kjo që është goditur, pra këto 8 persona që janë shpallur në kërkim, bashkë me Mirel Mërtinin dhe Klodian Zoton, dhe me këto të ambyllt i kërkojnë ndjes Bushatit, konsiderojnë si një bërtham, si një grup i strukturuar që është marrë vetëm me pastrimin e parave. Por kjo nuk do thotë që SPAK nuk ka mundësinë të shkojë më lartë dhe të sqaroj përgjegjësin e zyrtarëve të lartë, në rastin konkret edhe të zotit Veliaj, sepse përsa ko SPAK-u e ka futur këtë argument në dosje dhe thotë, i ka dhënë ky studim jetë inceneratorit të Tiranës. Do të ju, po ka një problem. Është softuar thatë në 7 pjesë, kjo do, po, dosje që mund të ishte në një, po, dhe dy prej tyre, që janë një loj, po, s'ka po, nësë ndryshime Elbasani, në falë, Elbasani me fjerin, s'ka nësë ndryshime Tiranën, është mbyllur, është mbyllur. Jo, se duhet jemi shumë korrekt. Kur është folur, të vijojmë me Bushatin dhe pastaj kthehemi te ty. Të fjalin vetëm të fjalin. Po thu edhe kur ka nisur disa gazetar, ju e keni bër historinë e inceneratorëve në mos gabohem në vitin 2016. 16-17. Po. Mbani mend çfarë ndodhte? Ne na thuaj me media çonte televizive dhe na thuaj çfarë po thon këta eksponentë të Partisë Socialiste, janë përballur me mua personalisht dhe me shumë. Jo vetëm eksponent. Po gazetar nga mediat kryesore të vendit shkonin dhe bënin PR-in. Dhe ndërkohë çfarë Elbasanit? Thuaj që ka inceneratori i Tirana, nuk shohin gazetarët. E kupton? Pra, ideja është që kemi një grup kriminal. Do rikthehemi. Ishte kërkuar ngjenë. Jo, do rikthehemi këtu, do rikthehemi te kjo pjesë. Bushac. SPAK ka caktuar si koka të grupit kriminal Klodian Zoton dhe Mirel Mërtiri. Tani, këta të dy ti je nga ndjekësit më të rëndësishëm të këtij politikës, por dhe të kësaj ngjarje të inceneratorëve që ka pushtuar tani edhe botën mediatike. Tani dini të më thoni se çfarë pushteti, me çfarë pushteti i miratuan ky grup kriminal inceneratorët? Se ish ministra këta nuk janë. Ish kryetar bashkie nuk janë. Çfarë janë këta? Që shpallën këta kokat e grupit kriminal? Se grupi kriminal, qofse pse ndahet në disa këtu, në qofse do të dalin disa grupe kriminal pastaj apo jo. Disa dosje të dalin dhe një 5 grupe kriminal në të njëjtin çështje. Dhe qofse mbani mend kur u arrestua, kur u than për herë të parë që u arrestuan këta të dy, doli dhe dosja që të kishin bërë. Dhe në një pjesë i dinin, po një pjesë dhe i mësuan. Pra, do me thënë, po të shikosh vetëm atë që dim ne më mirë, parat që këta kanë shpenzuar për televizionet e Edi Ramës, ti kupton që këta dy ditë zit janë sjellë si njerëz që nuk janë pronë tyre. Sepse unë nuk njoh asnjë biznesmen shqiptar që t'jetë më pronë të vetë, që t'japi kaq miliona Topit, kaq miliona Klanit, kaq miliona Irfanit, kaq miliona Carlos. Vetëm kjo të regon që këta kanë qenë sa hajdut të vegjel të inceneratorit, që kishtë në fakt pronar tjerë, ata që ideuan e konceptuan. Kështu që edhe futja e këtyre në grupin kriminal të radhës dhe shpallja e arrestit të radhës është një teatr. Është një teatr edhe kjo që ndodhi para një jave. Sepse po dëgjoja këtë debatin që e cikët edhe juve tanin, qik, ore i dekospiroj njëri
aksionin, si ikën, u shpallën 8 orë dhe arrest dhe ikën gjithë. Dhe unë ngrita pyetje ndryshe. Por e zëm se nuk i kishin dekonspiruar. E zëm se edhe holandezin dhe italianin dhe abilajn do ishin gjithë në pranga. Po do ishte prap një flutë kësa punim, që janë këta 8 ditë zi në raport me vjedhjen e inceneratorve. Pra këtu u elmua publiku me i garë, kush i shiti, kush i dekonspiroi. Por në fakt, edhe po mos e kishin dhe zdo kishte e fare vlerë. Qëfar të regon kjo? Kjo të regon që spaku, nuk e di, spaku si quhet, mashkullor apo femëror? Mashkullor. Është një mashkull tashmë i tredhur. Mashkull i tredhur. E di çka më sjell mua, e mban mend kemi pasur herët disa tipa që shkonin dhe gjithë ditës binin dashuri me Monika Bellucci. Po pastaj gjenin një 5.000 lekësh dhe shfryeshin ke prostituta lagjes. Ky është spaku sot. Pra, që aureolën e ka të madhe, do bëj gjërat më dha, do japi fund, pa ndëshkushmëris, herojt e fëmijëve tani, thot ajo gruaja. Por në fakt ta meren me prostitutën e lagjes, aq që kanë mandatin, aq që u lë tredhja që i kanë bërë. Dhe kjo histori e fundit tregon pikrisht këtë. Dhe këtu, unë nuk bie dakord, as me tanin, as me klotin. Që, pavarësisht nga kritika që bëjnë, kanë një lloj shpresë, thonë, ka dhe ngurë të fundit. Pra duhet t'japi spaku dhe improvi që ekziston. Jo, mor, jo, nuk ekziston më, e kanë tredhur. Pra, të themi shqiptarve edhe, i bushat. Këtë po thua. Po shqiptarët edhe po i thamë neve rrini, po sepse i kanë marrë rrugët. Të vdesi shpresa në këtë vend, ne të mbaruar jemi, të vdesi shpresa, të vdesi dhe shpresa, i marrin rraqet bushatë dhe kaq, do të thonë. Kështu që tredhja nuk sjell shpresë. Patjetër ne ata banditë e spakut prisë se s'kan mbaruar, nuk kanë mbaruar. Patjetër më ke gjithë drejtë të thotë. Po më thënë. Po Po dhe kaq radikal... Jo, s'është radikal. Po, radikal, jeta radikal. Radikal është kjo që thu ti, që shqiptarët kanë shpresë ke spaku, po, që shqiptarët po rinë në Shqipëri, se ka spak, kjo është i marë shqiptarët për idiot. Ne kemi pas shpresë në dratik lala. Fakti që spaku nuk prejtë, edhe të lala, kishim shpresë. Dhe prap Adriatik lala, është 100 fish më mirë Adriatik lala, se kësa lapa angjozët mashat politike. Fakti që Adriatik Lala mund të ishte i tredhur, po ishte njëri që nuk i shërbente njërit në drejtim tjetrit. Këta janë shndruar masha e rritjes pushtetit Edi Ramës. Pra këta janë Alush Dragoshi, nuk janë këta Adriatik Lala. Ne kemi pas dy lloj drejtësish. A drejtsin që zbënte asgjë, të pandishkushmëris, dhe drejtsin e parë që fuste Nanon, Burga, Alush Dragoshi, këta tjerë. Mame, Arben Qeleshi. Këta janë si ata të parët që i shërbejnë si militant partije urdhrave që marrin nga lartë. Dhe të themi që këta kanë dhe i provë, apo si shkon të lodi që ka... Këta po mbajnë shpresën e shqiptarve. Jo, jo, s'ka lidhje, nuk e thash atë. Jo, mos vër fjalë që unë nuk i thash, Bushat. Ajo qëfar... Unë po përpiqem të mos e të paktën si e besoj unë. Se po i the spaku të tredhur, the ti shqiptarët do ikin. Po jo i tredhur i kastruar, ja kam prerë të dyja, Klodi. Ju kemi një tes prej kosht. Tani, më thuaj pak po tjetë grua spaku, qëfar i ka ndodhë? Se burë e morë me qëfar ka. Po tjetë grua, qëfar ka ndodhë? Qëfar ndodhë me të? Qëfar ndodhë me të? Dhe mënë, ajo qëfar unë besoj dhe realisht e them këtë gjë është, ju keni një retorik që me qënë se spaku nuk prek do të kryeministrin, gjithë të gjërat e tjera që bën janë zero. Po kjo është retorika juaj. Jo, tani po bëjmë fjalë për kryeministrin. Tani po bëjmë fjalë për kryetarin e bashkisë. Po pra, dhe unë mendoj zoti Rakipi, nëse ka një zë të fortë kundër dhe që besoj vërtet që Erjon Veliaj duhet hetuar deri në Gjenezë jam unë. Ka prekur dy kryeministra spaku. Dhe besoj e kam thënë këtë me zë të lartë. Por në momentin që spak nuk do ta bëj këtë gjë, patjetër që do kem kritika, dhe patjetër që kam dhe sot kritika. Shonjë, ama, po themi, jo, një institucion duhet ketë kërën e vetë. A mund të bëjmë, a mund të bëjmë biset? E bëjmë biset patjetër. A me lejon të pyrë. E bëjmë biset, a do keni ju të një të qështë? Në këta 6 persona, Bushati, por dhe unë mendoj kështu, sa po të tha që ata kanë zjedhur halkat më dopta.
letë marim... Nuk besoj që Mirel Mërtir... Për ja të gjojë dhe... Janë halka të dopta si pas... Për ja, ja, ja... Të tjërët mund t'jenë, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zotë... Po, atë përmëndi, atë përmëndi Bushati, një minutë... Lutë e më jullit... Atë përmëndi... Po jo, po më lejo të pyës, më sej... A do më lejo të pyës... Kanë kontakte dhe po që kështë... Me kë kanë kontakte... Me qdo drejtues qarku të Partisë Socialiste... Po, do më thënë me... Me qdo kryetar... Me pushtetin... Po, qëfar, me pushtetin, pra... Po, atër e grupi kriminali janë këta, moj, nuk është jo. Një gjë e re kjo. Jo më shëtë politike. Ata kanë ardhur këtu se ka... Ata kanë vjedhur bashkë me këta zonjë. Pse se ke marrë ti inceneratorin? Do thot që e kanë marrë ata që kanë pasë më shëtë politike. A ka mundësi? Zotëria që sa po foli, të bëri medije, që fakt shumë thjeshtë. Që është? Media shumë të rëndësishme, të përmëndemra, kanë marrë para. A i të merë tani të veçon të grupi kriminal një e ndita bile. Mos këtë bërë dhe përgjigjet e ndita bile, përgjigjet gjithë pjesën e medias, pa përmendur, absolutisht në sinjë, dhe po marrë me asin gjithë, që ka bërë vërtet dhe ka marrë parat aty, kjo është... Kjo pra qëtë tredja. Të tredje dhe... Por janë të tredhru kompletër. Këte po të themi. Langa raq. Po të themi, kjo është në tjeshtë. Aqe kanë, marrin atë rogën. Në falë, në qoftë, mirë. Kjo qëtë një proces i mbaruar. Jo, nuk e shikoj akoma të mbaruar, se kjo është diferenca... Do me thënë, grupi kriminal është këtu, dhe pjesa tjetër, që ka marrë paratë dhe ja ka dhënë këtyre...